Yo, yo, yo. Efinor, Efinor. Have a brain dead. Fuck what she said. I have a computer instead stuck in my head. Stuck in your head? Yeah, I said stuck in my head. I hate doing this shit, but I really need the bread. I know that you never see me, homie, on the TV or hear a CD from me. PIMP from Wood City, the only. A lot of rappers around, but I'm feeling lonely. I'm dying slowly, 'cause nobody knows me. I'm tired being lonely, holy or unholy. A long time ago, an old man told me, "You will get the respect if you start being phony." Man, do you understand? S'po ta lu fojn nëse s'ke kuptu sen. Pia lu fojn, bo besën e tjerve ren. Nonën mësusit profesorit që s'kan lidh si qen. Ti keni, është fakt që për mu keni. Amo unë se di qysh kari kem ri. A thu qysh kom punu për deri sa ti ke nejt. Unë kom punu për deri sa ti ke flejt. Sholla des në gjumë. 'Cause I don't give a damn about the radio. Vetë janë numi për kro tjere pera e mu jo. Ma boj bonu new school edhe stilin ro. Është ta puna është pse unë elektrik ju dho. Oh, se kom unë në gjak me dështu. Është fakt që po du që shtu në takt unë me shku. Pak me provu, ve shumë pak ti me mbu. Me dek për tu ndru, me tu pak s'ke me ndru. Ha, ha. Veç edhe ko ma nalt ti mi qu. Më rahat unë ka oq pak ma larg me menu. Sen ma shumë zdu, veç pak me mbesu. Trunin tën let ki me administru. Bitch, s'je nivel ta me bo kritika. Si do mos kur mos shpicerka ose mos shtikla. S'ki ti flok krysa ko marr gjuhën e kimika. Lirisht thirrën profesor, s'm vin mu sen praktika. Ti keni, është fakt që për mu keni. Amo unë se di qysh kari kem ri. A thu qysh kom punu për deri sa ti ke nejt. Unë kom punu për deri sa ti ke flejt.